Ndoshta kom faj edhe unë. Jo ndoshta edhe, po ndoshta kom faj unë, ndoshta nuk ki ti faj. Pse? Po le njëherë ato drejt qera, pas i ndrejs tani. O, gimba faj, se po dëgjoj. Ndoshta kom faj unë. Pse? Se ndoshta unë jam afru ma shumë se që ti ke menu që mundet me të afru dikush. Dush me tregu edhe këto mu hatri nuk u metë. Jo, s'ka lidhje kjo. Nëse mu... Jo, nëse unë do kisha... Do ishte dikush të, do e kisha thënë, a ka mundësi? Po që kjo është? Që kjo është po menej që nashta... Po menej që nashta mundet me të ardhë... Që një moment që kam pa më afër se sa duhet, Kën? Kristin, e kam largu. Edhe ke qenë dhe prezent. Po. Edhe aq afër, Kristi mund të aq afër kur nuk ka qenë. Ma atë, do të them atë qasje që pate atë ditë. Gimbo, chill, unë vetëm pyeta se nuk du unë prapë më me hy këtyre temave që nuk më pëlqejnë. A se një dush me di që po It is fol. too much for me. I Pra, know. kupton. Nëse ti mendon që ty s'të pëlqen Gimbo Miri Selin, ç'e mendon ti se mua më pëlqen Gimbo Miri Selin në çdo prime? Mendon se ndihem unë komforte? Në që një nona, Ë? s'unë s'nim. Po jo, ti s'ndihesh e s'ndihesh, po ti mendon që unë ndihem? Jo, e di që nuk Ja, ndihesh. pra, po për pos kësaj, diskutimi me Mirin ka qenë që Miri të lutem duhet t'japësh zgjidhje kësaj gjës. Ka qenë kërkesa ime, sepse unë nuk doja që të zhvilloj kjo Selin Miri Gimbo, Selin Miri Gimbo, kupton?